Nuk e takoj ndonjë njeri nga departamenti ose ku di unë, nga Shtëpia e Bardhë, jo, jo, po. Po shpesh herë është përflit, domethënë edhe në emisionin tim nga ish kryeministri Haradinaj, po edhe shumë njerëz tjerë që dyshojnë domethënë në pikëpamjen dhe në natyrën e zotrit Kurti, sa ka qenë i burgosur politik në Serbi. Çfarë mendoni ju? A është problem për sigurinë kombëtare siç mendojnë ata? Nuk di ta them, do ishte gabim që të prononcohesha unë. Ai ka qenë, me sa di unë, një vit e gjysë, 2 vjet burg në Kosovë, pastaj e liruan. Në Serbi, pastaj e liruan. Ma jeni taku gjatë luftës ndonjëherë me ta? Jo. Sa i ka punu në zyre të Adem Demaçit? E di që ka qenë, pa Adem Demaçi nuk ishte zyrë këtu. Jo, e di që ka qenë se e kam lexu biografinë e vetë, se më interesonte të me ditë, do unë. Tani, jo atëherë kur ishte, thonë, kam në Kashiku në 2002-shin, ku Albin Kurti s'e njifte kush. Kështu s'kam pas rast me e taku atë njeri. Por lexova biografinë dhe kam parë që me sa duket është njeri i zoti për të bërë propagandë. I zoti për të bërë propagandë. Propagandë. E për të udhëheq shtetin ju, a? A? Për me udhëheq shtetin? Shiko, të thash, janë interesa. Interesi kryesor i tij, sipas me, nuk është Kosova, është pozicioni i tij. Dhe pozicioni i tij kërkon vota, dhe votat merren në këtë mënyrë. Duke i bërë qefin qytetarëve kosovarë që me sa duket nuk janë aq të informum, nuk janë aq vuajnë për një çik patriotizëm, më të thash. Ka që në këtë, kjo është arsyeja. Profesor, doni me një temë këtë tjetër tek vrasja e Azem Hajdarit. Keni thonë shumë herë që Azem Hajdari nuk ishte vrasje politike? Jo, unë asnjëherë. Jo, a? Absolutisht jo. Për shka, do më thonë ti ke thonë që nuk është vra, nuk është vra nga shteti. Azem, jo, nuk është vra nga shteti, se në shteti isha unë atëherë, ishte Fatos Nano, nuk kishim asnjë interes. Po vrasje politike ishte, a? Jo, s'është vrasje politike. Atë e përdori politika, e përdori Berisha, praktikisht. Në çfarë forme? Në formën që ai e njifte Tropojën, kishte njerëzit e vetë dhe Tropoja edhe në atë kohë ishte ndarë me dy kampe, një kamp që ishin më afër socialistëve, një kamp që ishin demokratë se kishin Berishën. Dhe e dihesh që me Haklet kishte një konflikt Azem Hajdari. Pretendohesh që një nga vëllezërit Hakle ishte vrarë jo nga Azemi vetë, po nga Nga njerëzit e tij. Nga njerëzit e tij, do, për hesap tij, me thënë më mirë. Dhe dihesh që ata edhe mburreshin, me thënë drejtën në Kosovë, se me zakonet që janë andej, në qoftë se do marrësh hak, duhet ta thuash, se marrësh hak dhe Dhe mos me thonë... Se haku nuk merret për gjakun tënd, merret për hatër kallaballëkut, që vinë rreth rrotull, bile ta kërkon kallaballëku rreth rrotull. Dhe ne e dinim këtë gjë, ne e patëm këshillu Azemin, na falenderoi praktikisht, mos i shik. Dhe në televizion ka dalë dhe tha, po, unë kam marrë. Se ja qumë llafin vetë, po më shumë ja thamë ministrit brendshëm. Të asaj kohe që kishtë qenë në një parti me Azemin, kishtë qenë partinë demokratike, edhe pastaj kishin saju një parti më vetë, do e njifte Azemin personalisht. Dhe ja kishtë thënë dhe Azemi e tha në televizor, që unë falenderoj SHIK-un edhe ministrin e brendshëm që e informuan që shiko ka tentativa, i di tha dhe i ka marrë masa. Pas një jave, Azemi, u vra. Por, opinioni im është që Berisha e shfrytëzoi këtë vrasje. Nuk e di sa ka ndihmuar, po për ta shfrytëzuar, e shfrytëzoi rëndë. E quajti vrasje politike, e quajti vrasje me qenë se Azemi ishte i rëndësishëm në Partinë Demokratike, s'është e vërtetë. I vetmi njeri i rëndësishëm që Berisha kishte frikë ishte Azemi. Pse Azemi ishte trim, kishte njerëz nga mbrapa, kishte grupim domethënë. Ai u përplas zyrtarisht me Berishën, e përzun atë. U bë kryetar sindikata, shem të thash. Ishte në një periudhë konflikti me Berishën. Dhe kjo, ai e shfrytëzoi. E pa, që në dy mënyra, një s'ishte me Azemi që e tremte, me thënë drejtën. E tremte, ishte djali i Zotit, i fortë. Dhe e dyta që hodhi idenë që e vrau shteti, e vrau Partia Socialiste, e vrava unë, me urdhër të Rexhep Fidanit, Fatos Nanos. Po nga kush është vrarë, profesor? A mund ta themi tash nga... Haklaj. Fatmir Haklaj ka tërheq pistoletën. Kishte probleme personale me to. Tani, kush e la Fatmirin që t'i afrohesh Azemit? Ky është problemi. Shteti shqiptar i asaj kohe nuk kishte asnjë interes që të vritesh Azemi. Ishte një deputet që shteti duhet ta mbronte. Si gjithë qytetarët, po deputetët ca më shumë, ne i lajmëruam. Mm. Po ai kishte bodyguardët e vet, nuk, nuk kishin deputetët bodyguard nga shteti në atë kohë, kështu që ne s'kishim detyrimin t'i jepshim.